Si një ish finaliste dhe ish banore e formatit Big Brother VIP, moderatorja Angel Shkira ka komentuar së fundmi disa situata të ndodhura në këtë edicion të dytë të reality show-t. Teksa në prime-in e mbrëmshëm po diskutoi klipi për sjelljet e banorëve kundrejt njëri-tjetrit. Arbana Osmani mes të tjerash u shpreh se të gjithë do të dënoheshin pasi kishin thyer rregulla duke mos respektuar të tjerët. Angel ka reaguar gjatë spektaklit live përmes një statusi në Twitter. Ku ishin vjet rregullat, ka shkruar Angel duke shëndrejtuar produksionet për ngjarjet dhe debatet e ndodhura vitin e kaluar. Matej Angel ka pasur diçka për të thënë edhe për njërën prej banoreve të këtij sezoni, aktoren Olta Gixhari. Moderatorja ka kujtuar një episod ku ka pasur një takim me të. Fan story, në prill të ditëlindjes së Monikës shkoi në tualet dhe dy vajza më njohën, më folën dhe më komplimentuan. Së bashku me to ishte edhe Olta, e cila bëri si e utuar nga biseda jon dhe kërkoi një ndjesë hipokrite që s'më njihte dhe se hapte kur televizionin, se s'kishte parë apo dëgjuar për Big Brother VIP Albania. Thuhet në statusin e plot të Angel, por për po statusit ajo ka zbuluar edhe diçka tjetër në seksionin e komenteve duke ju përgjigjur një ndjekësi. Ky i fundit shprehu dëshirën që moderatorja të shkojë në Big Brother VIP si opinioniste, por përgjigja e Angel habiti jo pak. Moderatorja u përgjigj duke shkruar: "Ndoshta nuk mundem", pasi thash jo, duke zbuluar që jo vetëm është ftuar për të qenë opinioniste e programit, por e ka refuzuar ftesën.